Nësa pyqja tjetër dhe radhës sot hoxha, nëse më urinohet gjatë namazit, si të veproj? Po nëse jenë shumë siklet, du shvelo namazin. Për atë njeri ju, para se me hi namaz, me rabdes. Për para se me mor rabdes, nëse e ka vedin e vetë se duhet të krynë nevojën e vogël ose nevojën e madhe, ma mirë është që ajtë lirohet për e këtyre, do me thonë, dukurive. Po ma parasysh, a është nevojë vogël apo nevojë madhe, që pas e kur ta mor abdesin, kur ti lidhet Allah, do që këtë fare namaz, nuk mos ketë mos i kletë. Mirë po, nëse ndodhë, ja, haresa, apo për momenti kur ka mor abdes, nuk i ka ardhën, do me thonë, të urinon, por kur është lidhë namaz, e shef se i ka ardhën, do me thonë, momenti që të urinon, atër e themi, ma mirë, lene namazin dhe shko, do me thonë, prisha abdesin dhe shko urinon, se sa trish më atë siklet, faktikisht mendën ti më nuk e kite namazin, po e ki namazin qish, unë e me dolë, sa më shpit me namazin, edhe do me thonën, shkoj ta kry punën, këtë rast temi, i lejohet besimtarit, nëse i urinohet, dhe është në namaz, ta le namazin dhe shkon, do me thonë, ta kry punën, pas taj, të vazhdon edhe ta plëcon ibadetin, ta plëcon namazin, vallahu ta'ala.